Faleminderit zoti kryesues. Natyrisht që unë nuk do të bie në nivelin intelektual, në thojza të kolegës, sepse do të ishte thyrje për inteligjencën time, por mund të them vetëm këtë, që Partia Demokratike, deputetët e saj po dështojnë tërësisht të bëjnë avokatin e dokumentit investigativ të qendrës holumtuese. Nuk ka debat i cili është thirrur në këtë kuvend më i argumentuar me fakte se sa ai. Me shifra, me fakte, të gjitha ato dhëna, madje janë nxjerrë nga institucionet e Kosovës, nga institucionet zyrtare. Është OSHP-ja, është auditori i përgjithshëm dhe është KQZ-ja. Me pak fjalë ju kanë bërthyer në mënyrë institucionale edhe pse ju këto institucione i kontrolloni. Këta në mënyrë të vazhdueshme kërkojnë që ne na akuzojnë faktikisht që po bëni zhurmë. Pse? Sepse këta e kërkojnë heshtjen tonë. Këta janë shumë çuditshëm, edhe vjedhin, edhe zhvasin bizneset, edhe marrin pushtetin herë me dhunë, herë me shantazhe, dhe në fund thonë ju mos flisni. Po prit tani, edhe drejtën e fjalës doni të na hiqni. S'besoj se do të jetë e mundur kjo. Faleminderit. Faleminderit kryesues, edhe për thonjzat mundesh me hjek se mu se kam problem nëse hjek thonjzat zonja Lama, mirë po nuk di cilës zonjë të besoj, cilës Alma. Asaj që vitin e kaluar në këtë kohë doli edhe kundërshtoi vetë subjektin e vet, pra në këtë drejtim ndihem shumë komode se qëndroj edhe besoj konceptit të partisë të cilën e përfaqësoj. Ndërsa ju zonjë e nderuar, akoma si kishit asnjë vit mandat dhe dolet e akuzuat për jo transparencë, jo demokraci, subjektin tënd. Tash kujt i besoj, cilit koncept tëndit? Po më dhimbset zonja në fjalë për mungesën e argumentave për të folur. Në rast se unë kundërshtoj, jap vretje, jap mendimin e tim, do të thotë që unë kam guxim intelektual. E ju që rrini heshti, nuk e keni atë. Se keni pasur kurrë dhe si duket as nuk do ta keni. Faleminderit.